Do të shkojmë në këtë çast në një lidhje direkte me një person mjaft special sepse ka të bëjë shumë edhe me qytetin ton, me Tiranën. Unë do të jem në një lidhje direkte në këtë çast me Helidon Halitin, i cili është kurator. Ju përshëndes dhe faleminderit që jeni pjesë e programit. Faleminderit, faleminderit shumë për juve. Jo pa qëllim bëra atë hyrje për ta shpjeguar edhe për gjithë ata që na ndjekin, të gjithë besoj i kemi parë nëpër kryeqytet pallatet e pikturuara me piktura nga më të ndryshmet. Si lindi e gjithë ideja dhe na trego pak diçka më tepër, ndoshta edhe për banorët e atyre pallateve. Patjetër, Dekor Tirana vendosi të bëjë një festival që është nga më fantastikët në fakt të llojit vet në gjithë botën. Analog të tij ka në Berlin, ka kudo, në Athinë, në Selanik, në Itali dhe ka 3 vjet që ka organizuar këtë aktivitet. Unë parësio të ndryshme nuk mund t'i bashkohesh sa do të, kisha një konflikt të vogël interesi, dhe si vjetë jam unë kuratori i këti edicionit të tretë të organizuar nga Dekor Tirana, dhe ndaj këtë kurim me një nga djemë me eksperiencë njohë që në vitin 98, Kyriakos Josifidis, i cili e ka futur Tiranën para shumë vitesh, pikërisht kur ajo lënde muret e saj në mënyrë ekstravagantis, si për të dhenë një shpresë të jashtëzakonshme dhe një lloj revolucioni zhvillimit dhe për t'i thënë botës që duhet ta keni pak kokën nga ky vend ish komunist dhe tashmë plot ngjyra dhe me një lloj ekstravagance ekselente nisur nga Rama dhe nga Andri Sala. Ndërkohë që kishim vërtet një uri shumë të madhe të futeshim të bënim një festival të tillë, ja ku erdhi momenti, bashkë me Qerekun Sufidin dhe sjellim 20 artistë nga më të mirë të botë, që fakt kryesisht janë grupime. Pra artistët kanë emërtime të ndryshme, për shembull Case, ai sigurisht që përballoi murin e tij me partneren që ka 20 vjet që punon, WD gjithashtu një artist nga Indonezia, Case është nga Gjermania, vjen patjetër Vuper dhe ai me një asistent nga Serbia që për momentin është duke pikturuar pranë stadiumit Dinamo, vjen Kozdos nga larg që ndan dhe ai sigurisht murin me një italian, pra është një larmi e jashtëzakonshme dhe ju tregoni pamjet në fakt dhe mua më kujtohen momentet para 5-6 ditës kur e mbyllëm këtë mur të jashtëzakonshëm dhe sigurisht dilemat e banorëve u zgjidhen shumë shpejt, pra diku te mbas 24 orës kur artisti filloi të pushtonte të gjithë të mur mbi 1200 metra katror dhe theksoi se këta janë artistë rrallë, pra në dimensione kaq të mëdha janë rreth 5-6 artistë që mund t'i kontrollojnë, sepse ata nuk përdojnë asë një mjetë ndimës, vetë se apsit e tyre vizatuese, dhe kjo është për të theksuar, dhe banorët, kur shikoni që aji ishte në 6:30 të mëngjesit bashkë me mua të këmuri, dhe ikte me thënë të drejtë në 8 të darkës, kanë fituar një simpatit jashtëzakonshme, për aqë më tepër që muri tyre është bërë nga më të njëri në botë, sepse çdo artist i tillë ka një network të jashtëzakonshëm. Pra ka mbi 100.000 ndjekës dhe këta mure dhe gjithë mural festi, pavarësisht se është ndarë me ditë, pra ne vazhdojmë një muaj gjysë festivalit, ndërkohë që në një moment normal të jo të koronavirusit, ne do sigurisht do t'i mbledhim këta artist brenda 10 ditësh dhe do të bëhej një zhurmë shumë e madhe e bukur artistike dhe ngjyrimet do të merrnin, si më thënë, përkasi shpejtësinë e tyre. Shikoni, jam shumë kurioze të bëj vetëm një pyetje. Çfarë të doni? Çfarë synon ky festival dhe si bëhet përzgjedhja e pallateve? Okej, atëherë un kam 2 vjet që punoj pikërisht për këtë punë, për zgjedhjen e pallateve kam bërë se si ata i rreg dielli, sa orë gjatë ditës marrin, sigurisht që ka një 360 gradë, pra 10 pallate janë në përzgjedhje në mënyrë të tillë që kur të plotësojnë ato puzzle-n e tyre, t'jenë të plotësuar, pra në qëse ti merë një dronë shëtitës, do të kemi parasysh që në qendër Tiranës është një nga pallatet më të mëdhaja që mundet të egzistojnë përsa e përket një muri bosh që përballoi Kejsi, dhe pastaj shkojmë në Klan, në pikërisht të Klana, ku ka një vizibilitet jashtë zakonshëm nga të gjithë, dhe sigurisht pastaj përqëndrohem të komune e Parisit për vetë fakti se ka shumë mure, por aty është qyteti artistëve, si për të kthyer këtë në një lloj destinacioni nesër turistik, pra qendra e Tiranës rrihet nga turistë, por për të kthyer një lagje të tërë, e cila do ketë
po themi 7 murale, kishte edhe një tjetër nga edicioni kaluar, një murale shumë cilësore dhe ajo, dhe kështu plotësojmë një gjë shumë interesante që turistët të cilët vinë engas për të vizituar muralet e famshme, dhe për duke provokuar me këtë festival, ne synojmë që ta kthejmë Tiranën në një muzeum të hapur të pikturave murale, që janë, kanë pasur vërtet impakt në të gjithë botën, por pa dyshim në zhvillimet të alternative të qyteteve, muret mungojnë. Ne kemi ende mure, kështu që muret janë përzgjedhur nga drita kryesisht dhe nga vizibiliteti i rrahjes së këmbësorëve, apo pikërisht në disa destinacione të tjera, pra Tirana nuk mungon në ato kafet e famshme, që ulesh dhe shijon sigurisht 2 apo 3 murale duke u kthyer në një kënd 45 gradë deri në 350 gradë, siç do ndodhi te komuna e Parisit. Diçka që vura re, të paktën duke qenë se ditën e djeshme hyrat lexoi sa më shumë në lidhje me këtë çështje, vura re se kishte komente dhe tani që jam edhe duke i ndjekur edhe kur i pash dje vija re diçka. Janë figura apo imazhe të trishtuara pak. Nuk e di se si është bërë përzgjedhja. Jo, në fakt janë 10 mure, të cilat duhet presin të mbyllin. Në rast konkret debati më i madh i cili ishte i padrejtë ishte pikërisht me murin e Kejs, e Gjermanit Kejs dhe të partnerës ti gjermano-pakistaneze në Mosgaboj, të cilët vërtet kanë një emër shumë të madh dhe kushdo do donte të kishte një murin e tyre, aty kishte një aludim e cili nuk madje u bën nga një profesionist që s'do ta bënte këtë gabim. Ndërkohë që muri sa po kishte filluar, kishte pikërisht për egzagjerimin e dorës së nënës. Tema është fare thjesht, Kejs, ndërkohë që ne ja propozuam këtë mur, ishte koha e tërmetit. Dhe pasi pa historikun e Tiranës, i ka bërë shumë përshtypje padyshim me sugjerimet e mia dhe fabula e Rozafës. Dhe më thotë që unë dua patjetër në vend të një gjoksi i cili jep qumësht, dua të lë një dorë nënë, si për të thënë që ky ballat ka mbijetuar dhe ky brez padyshim ka një prosperitet shumë të madh, sepse keni parasysh që tematika ishte Tirana 100 vjet. Pra Tiranën unë kam konceptuar si një femër të bukur, e cila sigurisht ka periudhat e saj padyshim dhe të zhynta, siç është ky moment i tërmetit, dhe artisti është ngacmuar pikërisht nga kjo tematikë për të dhënë kujdesin e nënës i cili lind nga, sigurisht, nga Rozafa e famshme, që në atë kohë ajo flijua pikërisht për një ndërtim, pikërisht për një mentalitet, ndërkohë këtu nuk kemi nevojë të flijohemi, sigurisht që jeta nuk është 24 orë optimiste, ka padyshim momentet e meditimit të saj, si është rasti konkret i kësaj murale të madhe. Kjo është fotoja, kjo? Kjo është foto, kjo është një vajzë e përzgjedhur në pesë të tjera, dhe është përzgjedhur për shkak të emrit saj, sepse pikërisht emri i saj Skajla, që rreth dhe pushton në një farë mënyre qej, si për të dhënë atë që unë po i shpjegoj që melankolizmi që artisti padyshim dhe unë nuk mund të ndërhyja në këtë, megjithëse më pranoni kemi debate shumë të mëdha, unë shpesh i them që eksperimentet e Berlinit nuk kapin në Shqipëri, sepse nëse Berlini ka nevojë për debate të zjarta, Shqipëria ndoshta ka nevojë për heshtje të gjata. Pra ne kemi 30 vjet që bëjmë debate, nuk jam dakord për heshtjet para periudhës së 90-s, por tashmë sinqerisht unë nuk jam dakord që të kemi provokime të këtij lloji që këto murale ne duhet të shijojmë, por nuk është domosdoshmërisht që do të japë shqetësim megjithëse arti pranon të gjitha. Dhe në këtë debat ai më thotë që koncepti i artistit është kështu. Ndërkohë që ne jemi lodhur me fytyra padyshim të ngërdheshura dhe asnjëherë të qeshura, dhe gjithmonë ky është ndryshimi. Vajza ishte një anglisht-polse shkëlqyer dhe ja lehtësonte shumë punën për hir të vërtetës, dhe sigurisht mendoj që në rastin tjetër kemi atë që ne quajmë Angjëlli i Tiranës, që unë nuk e shoh që të ketë një lloj pesimizmi. Ngjyrat janë kaq të forta, tridimensionaliteti i veprës është kaq, si më thënë, afascinant, sa unë mendoj që të gjithë banorët i ka bërë shumë optimist, ma dje pikat e takimit i lënë në rastin konkret, si muri Filanit, muri Kejsit, apo muri WD, apo muri Matia, që ju sa po dhatë më parë i italianit të komune e Parisi, i cili ka pikërisht një tematikë shumë interesante, oversea, pra a i do në zhdukte atë
kufirin që jep deti ndërmjet dy vendeve, dhe një djalosh i cili e kalon këtë kufi dhe është duke lexuar, si më thënë, për të dhënë një lloj hermafroditizmit të tij, për të lexuar, duke lexuar një libër si për të qenë mbi palë. Kështu që unë mendoj që përzgjedhja është bërë shumë e kujdesshme, them sinqerisht. Kemi dy vjetë që vërtet punojnë për të punë, artistët kanë qenë mbi 200 që kanë aplikuar, dhe unë jam larguar me domosdoshmërisht një lloj sfide artistike kapricioze të cilën e bëjmë në studiot tona. Ky është një art publik i cili duhet patjetër të përqafohet të paktën 80% nga publiku, megjithse në të gjithë Evropën dhe botën është në periudhë eksperimentale, pra është një art i cili ka vërtet 40-50 vjet që aplikohet, duke dimë se sa do rigjat, por mos harroni që imazhet vështirë se largohen, sepse ato stampohen në për libra, stampohen në për kataloge, dhe më rëndësishme është që e bën Tiranën absolutisht më civile dhe shumë të njohur në gjithë botë. E të shohim në vijim se sa të zbukuruar të kemi Tiranën me më tepër artë edhe më tepër ngjyra, pse jo. Unë të falenderoj shumë që ndave me ne këtë bisedë sot në programë.